brezin, ku e kemi më shumë të frekuentuar, dhe kesh brezi i Bregdetit. E bëm një pastrim të tillë në përfita në fitare, gjëja e parë që shish një le kishan e flamat, edhe duhet bërë dhe... Këlloj të ne, gjithë në të gjithë. Ta bëjmë, o ta bëjmë burë, o ta bëjmë pak. Ta bëjmë me kuj, me qjerë, me... Praktikisht sa do që janë ndërtuar prapë është e gjithi brez në rikualifikim. Edhe në këto parametra që kemi vendosë dhe që të zbatojnë për shumë për duqbare, situat e plajë, duhet i vendosim edhe për të gjitha strukturat që vinë në brez të duqë. Supra, të gjitha me prez, gjitha me prez, duqen para. O ta bëjt të mamë, o s'ka. Kami në mund bëjmë një projekt rikualifikimi të ndarjes së hapsirave private me gjithë pjesën publike, që është praktikisht rruga ku kaloj. Dhe pavarësisht se një pjesë e pronave janë në zhvillim me sipër, janë projekte të nisura, projekte që do të vinë se janë në proces për të paraqitur ose janë parashikuar. Projekte që duhet, nuk mund të kjo nuk mund të jetë kështu. Nuk mund të jetë, duhen të gjitha. Të mbyllen pastër si duhet. Ora do pastër si duhet me to. Gjitha, komplet. Dërgoj. Tieni. Dhe ta muzikojnë një të gjithë të pjesë nga palasa, nga... Shiguarit, qëmë nga të bela, të pre, të... O bërë gërë pasër, o s'ka gërë. Në të konceptojnë të tre modele, që të jenë harmonizuara, edhe në përmjë të ashtis, ju jetë e pronareve që të një ribër me dy tre modele të miratore që në natën për në të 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 Ngull, gjitha. Dhe këtu të përdu të bërë një sistemimi rrugët. Gjada që shkori kisa, a dhe të dhe nalë kjo. Historikisht, me kish, put makina, prish. Kjo këtu duhet gjithë mënyra dhe mdullet të mamë. Ndoshta edhe me këto. Me pistona ndoshta. Me pistona po tani çfarë them me pistona? Është një problem me gjë. Jo, mund ta bëjmë pistona siç e kemi këtë pazar i Zerotasit, që ka një orar kur hapet gjithmonë. Me pistona madje. Po më mund prish këto vot, do ta lëm prish. Po prish. Po siç është në mundësi. Me pistona. Me pistona po tribohet. Ja dhe këto do të bëhen. Jo po, jo po, duhet korriguar se hiqin gurë, po su huaj gurë, hiqin tre tjerë, po su huaj tre, u hiqin tri vjetë. Praktikisht, dhe të kjo kantieri, vitin e kaluar ishte një smerë njësorë, por ja vun kush, edhe unë bëndon ato penat që qofë këtë përfazën e kantierit, të ketë një tregullim të njëri për që kinë të zonës, rogu se të qëtësi, zonë që frekuentohet dhe njësë të marejë. Me përpita të mamë, si do jetë, që të në po, ka që të jetë. Dhe do bëhen që ka përpare së përpita të mamë. Gjëra do t'jenë komplet ndryshme. Ja, vërë drurë, vërë tizë, vërë lodha, nuk kam në ikë dhe ikë. O ta pojnë në mamë, në s'ka. Do pojnë me projekt vogër, pasë. Këtë strukturët e përpashme,
Nuk më tjetë një ndryshë. Pra në gjënë një? Për sezonin që mbaroi, dhe gjenjët janë për struktura të lëvizshme, dhe të në ato merën për lëshën, dhe e kur vjen sezoni tjetër, nëse ju miratoni ato se ju inovoni një e tjetër. Eri në tonë. Qera, historia gjithë në e gjithë të djata, kena do, ja. Duhet të bëj një kiti gobe, me e kemi të bërë, me preza, me kamion, e e që të gjithë i poshka. Dhe bashkë me lejet apo me kontrata që do të lidhin dhe detyrimin që të parashikojnë hapësirë të këtë magazinë, sepse ato janë që nga sezonin që mbyll dhe këtejnë hapësirë në publikë në një vend të magazinimit të objekteve që mund të ripërdori në sezonin që mbyll. Po të cilat të fundimin në hapësirë të hapërë. Lera, ato ferra dhe tje, duhem pastrua gjithë, duhem e pasër këmë. Ato, shidoj ato, ndryshje dhe tje, gjitha, rullota, gjitha. Ju do bërë një fotografin të të gjithë situatës. Do bërë një plan nga bashkia dhe nga perfekcija. Do ulemi me i këmë tonë, që të kuptojmë se nuk do nërhymë në hapsirat private, do t'i pastrojmë. Janë hapsira private, respektohet prona, por janë të hapura për syrin e publikut. Respektohet prona, po gardhet e neqe, susta, krevatet, vjetër, rulota, tenda, gjitha duhet i jetë. Dhe kush do të bëj një gardh, duhet të bëj gardhin me një model. Një loj modeli, 2, 3, që jep bashkia dhe të bëj e kështu. Se për e kështu, i këmpar.